Të ndëruar koleg, të dashur qytetar, në fakt pritëm dhe sa ditë nga fati përfundimtar i pritur për rrugën e Arbrit, por pavarësisht se ju dham dhe një kohë, u detyruam për të kërkuar në interpelancë, kuptohet edhe për shkak të qytetarëve të Qahut Dibër, ministrën lidhe me këtë aks rrugë shumë të rëndësishëm, jo vetëm për Qahun e Dibrës, por madje një aks i rëndësishëm kombëtar. Në zgjedhjet e vitit 2013 nga Dibra, kryeministri i sotëm, shefi i opozitës asaj kohe, tha që rruga e Arbrit është lënë rrugëve dhe që premtoi dhe do ishte puna e parë që do bënte. Pra krahas 300.000 vendeve të punës dhe në fakt asnjë vend pune nuk krijoi, krahas deklaratës famshme për të patur ujë vadic në çdo parcel dhe në fakt asnjë gjë s'ka bërë deri më sot, krahas ujit të pishëm që do kishte çdo familje, por në fakt qyteti ka vetëm 30 minuta ujë, deklaroi dhe rrugën e Arbrit. Por që nga ajo ditë dhe deri në sot 19 herë ka patur deklaratat ose të kryeministrit, ose të ministrave, ose për fillimin e punimeve, ose për mbarimin e punimeve, dhe në fakt rruga ka ngelur rrugve, ashtu si që thonte kryeministri i sotëm në atë periudhë. E në fakt e kishte gabim atë thënje, sepse në 8 vite aqë shumë rrugë bënë, sa që sot nuk kanë të krahasuar, pavarësisht se kemi kaluar 9 vite nga ajo periudhë. Në periudhën 2005-2009, filloi në fakt rruga e Arbrit dhe u ndërtuan jo pak, po u ndërtuan më shumë se sa 20 km rrugë të standardeve bashkëkohore. U ndërtuan dhe më shumë se sa 13 km rrugë, por që kishin mbaruar punimet vetëm 80% prej saj. E në fakt, kostoja e saj ishte vetëm 70 milion euro. Me ardhen e rilindjes, jo vetëm që nuk filloi mandatin e parë, po ju deshën vite për ta filluar, dhe u bën një shpikje për këtë rrugë. Do të bëshin 1 miliard lek investime, të cilët do të bëshin në përmjet skemës së famshme PPP-t. Rruga e parë që do të bëjë, do të ishte rruga Arbrit. Dhe në fakt, ishte vërtet absurditet. Kjo është hapi i parë i kësaj qeverie në shpikjen e PPP-ve të famshme, të cilët nuk ka shqiptar që nuk e dinë që nuk është korruptive. Kjo rrugë, edhe sot asaj dite, ngelet rrugë e mbetur rrugëve, ose një ëndër për Dibranët, për Matianët, për Burqizakët, sepse jo vetëm që nuk kanë mbaruar, por as gjysma e asaj rrugë nuk kanë mbaruar dhe nuk po flasim për efektin financiar që është vërtet i jashtëzakonshëm, krahasuar me atë se çfarë është bërë ose produkti që do të merret nëse ajo rrugë do të mbarojë ndonjëherë. Në fakt, kur e shikon rrugën në 3D, të duke si është në një rrugë vërtet bashkohore, por në ato pak segmente rrugë që kanë mbaruar, të vjen kesh që ta konsiderosh rrugë nacionale, që do të shkurton të aksin e portit Durrësit, pse jo me Shkupin dhe me Gjorsë sa aq, dhe në fakt ajo rrugë nuk plotëson dhe kriteret e lidhjes me një qytet e jo më përqen rrugë ndërkombëtare. Segmenti i rrugës nga Bulqiza drejt tek Ura Qernesit ka mbaruar dhe pavarësisht se u bën vite, është shumë herë më mirë në standard se sa rruga që ka kushtuar disa herë më shumë se sa rruga aktuale. Në këtë rrugë, pavarësisht logimit për gjetur se kur është momenti i fillimit kësaj rruge, nuk e gjejnë dot. Megjithatë, në deklaratat e shumta që bënte kryeministri, arritëm që të gjejmë objektin e koncesionit që do të ishte për 13 vite, që afati punimeve do të ishte për 3 vite,
që periudha e mbajtjes së rrugës do të ishte për 10 vite dhe që kompania ishte detyruar që brenda këtyre 3 viteve të bënte inaugurimin e rrugës. Dhe një nga ato deklaratat e famshme të kryeministrit sotëm ishte që për të ndërtuar rrugën me paratë e shtetit na duheshin 13 vite. Dhe me qenë se nuk i kemi paratë për 13 vite, atëherë ne do t'ja japim privatit, sepse privati i ka lekët, dhe do t'jepet financimi për 13 vite dhe rruga do të mbarojë në 3 vite. Madje ishte shkruetur që nuk duhet kalonin afatin 3 vjeçar të ndërtimit kësaj rruge. Në fakt, që nga ajo datë, sepse datat janë shumëta, edhe në 2017, nuk e di se kush mund të merret referencë asaj e fillimit të asaj rruge, por di të them që ajo rrugë u lidh me një kontrat që ishte jo pak. 33.6 miliard lek pa TVSH, ose 404 miliard lek, ose 336 milion euro, të cilët do të paguashin dhe ishte vërtet një kosto e jashtëzakonshme dhe një çmim rekord i këti nivel rruge që do të ndërtoj dhe totalisht me një diferencë të theksuar me gjysmën e rrugës e mbaruar para vitit 2013. Po të shojsh rrugën e Arbrit, pavarësisht sa ajo duhet kështë mbaruar, edhe nëse i referohemi lidhjes kontratës që ajo pati në 2018, ajo në fakt duhet kështë mbaruar në vitin 2021. Madje po të shojsh edhe në faqen e kryeministrisë, kryeministri në komunikim me Gjoka Konstruksion, thotë që rruga do të mbaroj para afatit dhe i kërkon që të mbaroj për para afatit, sepse vetëm kjo është zgjidhja që mund të jepet kësaj rruge. Dhe në fakt, ajo rrugë jo vetëm që nuk mbaroj brenda afatit, por ushtyja afati në çdo palë zgjidhje shkonin për të filluar punimet apo për të përfunduar punimet, por në fakt rruga as 50% e saj nuk ka mbaruar. Mjafton po të shohësh, nëse i referohemi vetëm datës fillimit punimeve, me datë 28.3.2018 dhe mbaroj, dhe sot... mbaroj koha, do të keni përsëri 15 minuta në dispozicion, zotim Ziu. Vijojmë zonja Balluku, keni fjallën. Përdon shpjegimet tuaja në lidhje me objektin për cilën të shkërkuar interpelanca, koha në dispozicion deri në 20 minuta. E nderuar drejtuese seancës, të nderuar deputet, të nderuar qytetarë që ndiqni këtë seancë, para së gjithash do desha të nisja jo me elementet teknik, të cilët do t'i shtjelloj, me qënë se pas kam dhe 20 minuta në dispozicion, por do t'i nisja me demagogjin politike që u përdor deri tani nga kërkusi i interpelancës. U tha se kjo rrugë është shumë e rëndësishme, një nga më të rëndësishmet, dhe nëse kjo rrugë është kaq e rëndësishme, unë nuk e kuptoj pse kërkusi i kësaj interpelance, që ka qenë edhe pjesë e forcës politike, që ka qenë në pushtet në ato vite, nuk i ka shtyrë bashk partiakët e ti që ta bënin këtë rrugë kaq të rëndësishme. Kjo rrugë kaq e rëndësishme filloi të realizohej vetëm pasi qeveria Rama bëri të gjitha studimet, mbi ato studime që ishin bërë nga 2007 deri në 2013, të cilat do t'i analizoj një për një se si janë bërë, kush janë kushtet teknike të cilat kanë pasur ato studime dhe si kemi përfunduar këtu deri më sot. Vende pune, fletë për vende pune, ndërkohë që përfaqëson Dibrën. Unë jam një deputet i cili ka marrë votat nga qarku i Tiranës, por që jam emruar kohët e fundit duke nisur nga marsi e zhvilloj jetën time politike në qarkun e Dibrës. Takoj të majtë të djathë, pasi unë takoj qytetarë, nuk takoj antarë partije.
Artarët e partisë bëjnë punë me mua, po ne takojmë çdo qytetar. Dhe ajo që unë shikoj në qarkun e Dibrës, ajo që unë marë nga perceptimet e njerëzve, janë se këto punë që janë bërë në rrugët e Arbit, kanë ndryshuar jetën e qytetarëve të Dibrës, të Bulqizës, të Matit, të Klosit. Dhe jo vetëm, por dhe atyre qytetarëve që vinë nga ato zona, por banojnë sot në Tiranë. Të vish këtu në Foltore dhe të thuash që asgjë s'ka ndodhur, që rrugët kanë mbetur rrugëve, nga ata që lanë rrugët rrugëve, dhe Zotrian Fjalë është një nga ata, një nga flamurtarët e lëndëve, e lëndjes të punëve rrugëve, me të vërtet, kjo është abuzim shumë e madhë. Sot Dibranët, Klosianët, Bulqiziotët dhe të gjithë pushjeton në atë zonë, e din shumë mirë se si ka ndryshuar jeta e tyre dhe si për një orë e gjysëm janë Tiranë. E di edhe Zotria që kur vinte në fushat, në mars vinte dhe kthej brënda ditës. Ndërkohë që kur kjo rrugë s'kishte nisur, u deshin orë të tëra, 6 orë për të arritur pe Shkopin. Me gjitha të, përsa kohë thot gjërat pashëna dhe pa dyshim, qytetarët e dëgjojnë dhe që eshin, kjo nuk është një problem. Problem është kur thua që s'janë krijuar vende pune, s'janë krijuar, se sot bujqësia në atë zonë ka lulzuar jo vetëm për shkak të gjithë injeksioneve financiare, mbështetjeve financiare që qeveria Rama jep, por edhe për shkak të infrastrukturës, sepse mund sjellin më shpejt produktet e tyre në tregun e Tiranës, apo edhe gjetk. Flet për ëndrat, dhe thot që rruga e Arbit mbeti një ëndër. Jo, rruga e Arbit nuk mbetet një ëndër, siç nuk mbetet asgjë një ëndër nën qeverinë Rama. Ëndrat i kishit ju, detyra jonë është ju a bëjmë ëndrat realitet. Si rrugën e Arbit, bajpasin e Fjerit, bajpasin e Vlorës që hapet sot përfundimisht, Skavicën, tunelin e Llogaras, ne jemi këtu për të bërë realitet ëndrat tuaja. Pasi ju cilësojmë edhe juve dhe ju konsiderojmë si qytetar të Republikës Shqipërisë. Pra, se cili nga ju që ka pasur një ëndër, po i bëhet realitet. Ndaj këto historit me ëndrat duhet me i lënë me një anë, sepse sa më shumë i thoni ju, aq më shumë kuptojnë qytetarët që gjithë ëndrat tuaja janë sirtar, ne e hapëm sirtarin dhe po i bëjmë realitet. Në ndërkohë, më duhet të them diçka sepse përmendët kompaninë ndërtuese të asaj rruge, e cila është Gjoka Construction. Një nga kompanitë shqiptare dhe unë them që kompanitë shqiptare janë kompani që sot po i ndërtojnë ato vepra në mënyrën më të mirë, kanë fituar eksperiencë dhe pa dyshim meritojnë edhe respekt, pavarësisht se çfarë mendoni ju. Por me që i përmendët me emër, unë do të thoja që ju keni konflikt interesi me atë kompani. Pasi ajo kompani ju ka kallëzuar disa vite rresht, gjatë kohës kur në qeveri qëndronte Partia Demokratike dhe ju drejtonit një njësi administrative, dhe disa herë kallëzimet kanë përfunduar në gjykatë dhe kompania ka fituar në gjykatë, jo vetëm shkallë të parë, por dhe apelin, dhe ka pasur vendim gjyqësor që ju duhet të jepnit kësaj kompanie të drejtën. Si pas gjykatës gjithmonë, sepse unë nuk gjykoj dot në parametrat të tjerë. Dhe ju jo vetëm që nuk i keni vënë në jetë vendimit e gjykatave, po i keni anashkaluar. Kjo më bënd të mendoj unë dhe gjithë tjerët që dëgjojnë, që kjo interpelancë është e nxitur edhe nga çështjet tuaja personale me kompaninë në fjalë. Megjithatë, kjo s'do ishte as hera e parë dhe as hera e fundit, as për ju, edhe as për ndonjë tjetër që i ka gjërat personale, edhe kur ndodhet në këtë sallë me votën e qytetarëve. Tani, po shkojmë tek çështjet teknike, ndoshta të vështira për të kuptuar nga ana juaj, por nga momenti që ka një interpelancë, unë do shkoj teknikisht zë për zë për t'ju bërë juve të kuptoni në radhë parë dhe më pas edhe gjithë interesuarve. Atëre, me VKM-n numër 180, të vitit 2018, është miratuar kontrata e koncesionit të partneritetit publik-privat për përmirësimin, ndërtimin, operimin dhe mirëmbajtjen e rrugës së Arbrit, nënshkruar midis autoritetit kontraktues, Ministria Infrastrukturës dhe Energjisë dhe koncesionarit Gjoka. Periudha e koncesionit, sipas kësaj kontrate, është 13 vite. Punimet kanë filluar në korrik të 2018-s dhe i gjithë projekti do të zgjasë për 13 vjet, ku përfshihet periudha ndërtimore dhe pasaj përfundimit të kësaj periudhe,
do të filloj edhe mirëmbajtja e objektit. Rruga e Arbrit përbëhet nga një gjurmë kryesore 70 km e gjatë, e cila lidh periferinë e Tiranës me rrugën ekzistuese Maqellar Blat. Si dhe nga dy rrugë lidhse, ajo e kloset me gjatësi 2.22 km dhe rruga Maqellar Blat 3 km. Në total, rreth 75 km rrug, nga të cilat 20.12 km rrug janë ndërtuar në vitet 2009-2011, nga drejtoria e përgjithshme rrugëve në atë kohë, sot Autoriteti Rrugor Shqiptar. Vlera e kontratës koncesionare është 33 milion e 600 mijë lekë, si pas përcaktimeve kontraktore të vendosura edhe në VKM 180. Përsa më sipër, për periudhën korrik 2018 deri në maj 2022, janë realizuar punime në vlerën 26 milion e 590.000. Për periudhën 2018-2022, nga buxheti i shtetit është financuar shuma në vlerën 9 milion e 900.000 lek. Në përputhje me vlerat e përcaktuara në modelin financiar të miratuar në këtë kontratë. Po i jap këto vlera pasi thënë shpesh që kemi pasur shtesë parash në këtë kontratë, gjë e cila është e pa vërtetë. Jo vetëm që nuk kemi shtuar para në këtë kontratë, por janë bërë pagesat sipas kalendarit të punimeve. Gjithashtu, theksojmë se vlera e kësteve që autoriteti kontraktor, pra Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, do të paguaj deri në përfundim të kontratës koncesionare, do të jetë e barabart me vlerën e kontratës të miratuar nga VKM-ja 180. E thënë kjo, nuk ka shtesë dhe nuk do ketë shtesë të fondeve në këtë kontratë. Shtyrja e fatit të ndërtimit ka ardhur për një sër arsyesh shumë të rëndësishme, të cilat unë sot do t'i ndaj me ju, pavarësisht se i kemi thënë disa herë. Sipas dokumentit të grafikut punimeve, pjesë e projekt zbatimit të ndryshuar, është kërkuar kohë shtesë për ndërtim prej 17 muajsh, duke pasur parasysh periudhën e pezullimit të punimeve në tunelin e Murizit, sipas projektit fillestar. Mbi kohën e ndërtimit, pra e cila ka qenë 44 muaj, duke e quar periudhën e ndërtimit në 61 muaj, pra me shtesën 17 mujore. Aktualisht, jemi në muajin e 26 të punimeve ndërtimore, ku kemi garantuar e curi punimesh me ritëm në përputhje me grafikun e punimeve të rishikuar dhe me cilësi dhe përmbushtje të standardeve të ndërtimit. Në projekt zbatimin të bazuar dhe të miratuar nga autoriteti kontraktor, ndërsa vlera e kontratës koncesionare, si që përmonda, është 33 milion e 600 mijë lekë, do të mbetet e pandryshueshme. Edhe pse projekt zbatimi është rishikuar, pasi ky ndryshim projekti është njohur nga autoriteti kontraktor si kusht lehtësimi bazuar në përcaktimet kontraktuale. Si që e dini të gjithë shumë mirë, e kemi thënë disa herë, por po e përsëris tani duke hyrë në detaje, e gjithë vënesa vjen për shkak të punimeve në tunelin e Murizit. Punimet në gërmim për tunelin e Murizit filluan në tetor të vitit 2018. Pas dorëzimit të studimeve shtesë gjeologjike duke qënë se ishin të nevojshme, të cilat për të realizuar kërkonin infrastruktur të nevojshme, nisur nga tereni i vështirë dhe nga lartësia e kreshtës së malit, për kalimin e sondave dhe të pajisjeve. Në tunelin e Murizit, prej kolapsit gjeologjik, për cilën jeni të informuar, dhe planit rëshqitjes, për shkak të problemeve të situatës e jashtëzakonshme gjeoteknike, në datë 9/5/2019, u pezulluan punimet me urdhër të inxhinierit pavarur, ose si zakonisht e quajmë supervizorit, dhe kanë rifiluar pas miratimit nga autoriteti kontraktor në datë 20/10/2020. Pra, 17 muajshi i cili i shtuar kontratës vjen si rjedhoj e ndalimit të punimeve me urdhër të supervizorit në tunelin e Murizit për shkak të rëshqitjeve dhe problematikave me gjeologjin në atë zonë.
Në dokumentacionin për studimet gjeologjike dhe gjeofizike të hartuara nga grupi i gjeologëve, citohet se rezultati këtij studimi, bazuar në studimet gjeofizike, shpimet dhe studimet për kace gjeologjike deri në thellësinë 110 metra nën tokë dhe ndërtimi të hartave gjeologjike të tunelit, rezulton se vijimi i punimeve për ndërtimin e tunelit të Murizit me hyrje sipas projektit të miratuar mund të kryhet nëpërmjet marrjes së masave inxhinierike për parandalimin e rrëshqitjes së shtresës prej 100 deri në 120 metra thellësi. Parandalimi i kësaj rrëshqitje shoqërohet me një kosto shumë të lartë dhe njëkohësisht me impakt mjedisor negativ. Një nga kushtet e nevojshme për vazhdimin e realizimit të punimeve, jo vetëm në këtë rast, por edhe në çdo projekt tjetër, pra që ai të jetë me fizibilitet, i pranueshëm dhe i zbatueshëm, është qasja e tij miqësore me mjedisin, diçka që ne tashmë e bëjmë me të gjitha projektet pasi është një detyrim ky, pa shkaktuar asnjë dëm dhe duke riparuar gjithçka përdoret taktikisht pa impakt negativ. Shërbimi gjeologjik shqiptar në lidhje me raportet për katse të situatës në tunelin e Murizit, që ju përcollën për mendim për ecurinë e mëtejshme të realizimit të projektit, gjykon se duhet të jepen rekomandime nga ana e kontraktorit, pra e shoqërisë koncesionare, të cilët duhet të përfshihen për alternativat e zgjidhjes. Në vijim, shoqëria koncesionare prezantoi pranë autoritetit kontraktor dhe gjithë grupeve tjera të specialistëve tre alternativa të mundshme për vijimin e punimeve ndërtimore në këtë tunel. Alternativa e parë, e quajtur alternativa A, vijimi i punimeve të hyrjes së tunelit sipas projektit të miratuar me zgjidhjet përkatëse. Kujtoi këtu atë që e shprehu qartë studimi gjeologjik, pra duke qëndruar në të njëjtin projekt, por duke pasur kostot të larta financiare të shtuara, si dhe impakt negativ të mjedisit. Alternativa 2, alternativa B, shmangjen e rrugës dhe të tunelit nga formacionet rrëshqitëse. Ndërko, alternativa e 3, C, një zgjidhje e ndërmjetme duke ndërtuar një tunel, si dhe një segment totalisht të ri. Sjellim në vëmendje atyre që alternativa e parë, e cila ka për bazë rritjen e kostove dhe impaktin negativ në mjedis, dhe ndërtimi një tuneli të ri apo një segmenti të ri, u hodhën poshtë padyshim për shkak të impaktit financiar të rritur dhe të impaktit negativ mjedisor. Kështu që alternativa B për zgjidhjen e tunelit të Murizit, përpara miratimit të ndryshimit të projektit nga autoriteti kontraktor, ka marrë vlerësim nga inxhinieri pavarur nga supervizori, për vlerësimin teknik dhe dhënje rekomandimi, i cili ka hartuar relacionin teknik dhe e ka dorëzuar atë me shkresë të datës 12/6/2020. Ka marrë gjithashtu mendim nga Instituti i Ndërtimit për kryerjen e oponencës teknike, e cila ka hartuar opinionin e saj dhe ka dorëzuar raportin me shkresën e tyre të datës 30/2020. Nga Shërbimi Gjeologjik Shqiptar për vlerësim të thelluar të materialit të raportit gjeologjik, i cili ka hartuar raportin e vlerësimit gjeologjik dhe ka dorëzuar me shkresë në 3/8/2020. Dhe nga Autoriteti Rrugor Shqiptar për vlerësimin teknik dhe ekonomik, i cili e ka dorëzuar vendimin 42 të Këshillit Teknik me shkresë në datën 11/8/2020. Që të gjitha këto janë për t'i dhënë një bazë kërkesës numër 2, ose si që quajmë alternativën B, e cila kërkoj postimin e hyrjes tunelit Murizit, pra aty ku kishim rrëshqitjen, e cila shkonte deri në 100 dhe 120 metra në thellësi të tokës, pra postimin vetëm të portalit hyrës, duke e nxjerr në një pjesë tjetër të shpatit, sigurisht me të njëjtë informacion, por me qëndrueshmëri më të lartë. Gjë që solli rritjen e këtij tuneli me 500 metra, duke e çuar nga 3256 metra në rreth 3800 metra. Një kosto kjo, e cila nuk ndikon shumën totale të pagesës për këtë vepër nga qeveria shqiptare. Mbi bazën e këtyre vlerësimeve,
Autoriteti kontraktor në datë 20 tetor 2020 ka miratuar ndryshimin teknik për projekt zbatimin për tunelin e Murizit. Unë mund të vazhdoj akoma dhe më gjatë me gjithë historikun, duke nisur nga viti 2007-2010, kur është hartuar projekt zbatimi me lotet e tjera për të gjithë gjatësinë e rrugës të Arbrit. Këto projekt ide ishin të studiuara dhe të sjella me një studim gjeologjik i cili nuk ishte asnjë lidhje me realitetin për të thënë të drejtën, dhe unë do jap vetëm disa fakte për të vazhduar më pas fjalës së kërkuesit të interpelancës me faktet të tjera, por do t'ju them vetëm kaq, që nga projekti i bërë në vitin 2008-2012, standardi i rrugës ishte C3, ndërkohë që sot ne dorëzojmë një rrugë C2. Gjatësia asaj rrugë ishte 72 km, ndërkohë që për shkak të tuneleve dhe urave të ndërtuara, ajo gjatësia ka shkuar në 69 km. Rrezja minimale e kthesave, dhe këto nuk e vendos dot asun, as kërkuesi interpelancës dhe as kush, po janë kritere teknike për çdo kategori rruge. Për kategorinë C3, e projektuar në vitin 2008, duhet ishte 120 metra rreza minimale, ndërkohë që është sjell nga drejtoria e përgjithshme rrugore asaj 10 deri në 20 metra rrezja minimale, që bëhet fjalë për rrezën e shikimit dhe për sigurinë rrugore, por që në atë kohë nuk ka qenë prioritet i qeverisë dhe as i drejtorisë përgjithshme të rrugëve. Në ndërkohë që sot rrezja minimale është 120 metra, 10 herë më e madhe dhe në kushte teknike që duhet jetë kategoria e rrugës. Pjerësia maksimale gjatësore e rrugës në 2012 ka qenë 7.75%, jashtë çdo standardi, ndërkohë që sot është rreth 6%. Kuota maksimale e rrugës ka qenë 928, ndërkohë që sot është 862. Kështu që do t'i referohem dhe një elementit fundit, që është gjatësia e tuneleve. Rruga e Arbit, kur ishte parashikuar atere, kur mendonin që ishte shumë e rëndësishme, por nuk e nisën kur, ishte parashikuar që të kishte vetëm 2.6 km tunele. Ndërkohë që sot rruga e Arbit ka 7.8 km tunele, që tregojnë edhe për ata që nuk duhet jenë të informuar me detaje kaq teknike, por duke kuptuar që ishte projektuar me 2.6 dhe sot kemi 8 km tunele, se si kjo rrugë është shkurtuar, se si këto tunele janë ndërtuar, dhe zotria që kërkoj interpelancën, pa dyshim kalon shpesh në ato tunele, shpresoj unë që të kaloj shpesh, se i duhet të shkojnë zonën e tij elektorale, i shikon ato tunele, shikon dhe urën e Vashës, dhe urën e fshatit fshat, i shikon të gjitha, i përshkon, kur zbret nga automjeti, jam e sigurt që është i lumtur, që nuk i duan 6 orë, po i duan 1 orë e gjysë për të shkuar në Dibër, por nga ana tjetër vjen këtu dhe kërkon interpelancë për gjërat pa qëna. Do dëgjoj më shumë vëmendje dhe kërcëri pjesën tjetër se çka për të thënë për t'i dhënë përgjigjen. Faleminderit.